Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Para se të shkoni te parrukeria, provoni të lueni flokët me këtë vaj. Do të mrekulloheni. Vaji kokosi dhe qumshti i tij janë përdorur ndër shekuj nga gratë indiane, si rregull i artë për të mbajtur flokët e tyre të gjatë, të shëndetshëm dhe me një ngjyrë natyrale. Këto janë arsyet pse duhet të provoni vajin e kokosit. Ai është shumë i mirë pasi riparon flokët e dëmtuar. Vaji kokosit është shumë herë më i mirë se vaji mineral dhe ai lule diellit, dhe parandalon dëmtimet e flokëve. Është i vetmi vaj që reduktoni yndyrën në flokë. Aplikojeni në majat e flokëve për t'i riparuar. Parandalon rrënjën e flokëve. Rrënja e flokëve mund t'jetë rezultat i shumë problemeve inflamatore të lëkurës, infeksioneve fungale dhe deficiencës të tij. Në anën tjetër, vaji i kokosit është i pasur me yndyra të shëndetshme, të cilat janë me përfitime të mira për skalpin e kokës. Përzieni 2 lugë gjethe vaj sherebele me 3 lugë gjethe vaj kokosi dhe i vendosni të ngrohe në zjarr të ullët. Më pas lerin të ftohen dhe më pas aplikoni përzierën në flokë për para se të shtrieni. Bulojeni kokën me peshqir dhe të nesme në mëngjes i lani flokët. Gjithashtu ato mund të përdorni për flokët e thinjur. Pigmentet e qelizave janë të lokalizuara në folikulat e flokëve dhe ato japin ngjyrë flokëve. Më pas ato vdesin dhe bëhen më pas eficiente në këtë mënyrë flokët zbardhe. Për të parandaluar thinjën e flokëve dhe për të rigjallëruar qelizat, gjithçka që ju duhet të bëni është të masazhoni flokët tuaj me limon dhe vaj kokosi për të paktën 15 minuta. Këtë e bëni çdo ditë dhe flokët tuaj do ta keni më të lehtë të riparohen si pasojë e thinjes. Flokët e dëmtuara janë mjaft problematike dhe të vështirë për t'u trajtuar, sepse janë të thatë, më të hollë dhe të ashpër, ndryshe nga floku natyral ose i lyer me bojë. Ndaj floku i dëmtuar ka nevojë për një trajtim të veçantë, sepse është më i ndjeshëm edhe ndaj faktorëve të jashtëm si i ftohti dhe lagështia. Për të pasur flokët të shëndetshëm, duhet të keni kujdes, në mënyrë që të mos përballeni me maja të djegura dhe flokët të këputur. Mos i lani flokët tuaj çdo ditë. Kjo është arsyeja kryesore pse mund t'i dëmtoni. Lejoj yndyrat natyrale që t'i ushqejnë dhe t'i hidratojnë, sepse flokët e dekoloruar janë vetëm të thatë. Lajni flokët me ujë të vakët, jo me të nxehtë dhe të bollshëm. Përdorni një shampo specifike, pa përmbajtje sulfati dhe sa më pak kimikate. Përdor balsam çdo herë që i lani flokët, por pa prekur rrënjët. Balsami bimor do t'ishte zgjidhja më e mirë. Njëherë në javë përdorni një maskë rigjeneruese për flokët të dekoloruar dhe mbaje për rreth 30 minuta. Shpëlajeni me ujë të ftohtë, sepse ndihmon hidratim dhe ruajtjen e lagështisë dhe forcon rrënjët. Mundohuni që të eliminoni fare tharsen, dhe nëse nuk mundesh, përdor në temperaturë sa më të ulët. Aplikoni kristalinën dhe maska natyrale për flokët e dëmtuar. Mos harroni vajin e ullirit. Është e shkëlqyeshme dhe shumë i mirë për hidratimin e flokut tuaj. 5 lugë gjethe vaj ulliri dhe 2 të verdha veze, e aplikoni maskën në flokë, vendosni një qese dhe lini të vepruaj për të paktën 30 minuta, e shpëlani me ujë të bollshëm. Floku i dëmtuar ka nevojë që një herë në javë të trajtohet me vaj të nxehtë, për shembull me vaj argani, vaj are kokosi, vaj ulliri, rincini e ndonjë vaj tjetër. Përdorni krër me dhëmza të mëdha dhe krijini sa i keni të lagur për të shmangur këputjen e tyre. Përdor masken me mjalt, përzieni 2 lugë gjethe mjalt dhe 3 lugë gjethe vaj ulliri, aplikoni në flokë dhe mbani për 20 minuta, më pas e shpëlani me shampo dhe ujë të bollshëm. Të gjitha këto trajtime janë efektive për të përmirësuar cilësinë e flokut tuaj, dhe mbi të gjitha, do të keni flokë plot shkëlqim dhe plot shëndet. Tregoni të kujdesshëm me mënyrën se si aplikoni këto receta në flokut tuaj. Pasi nëse nuk dini se si t'i përdorni, ju vetëm do t'i dëmtoni flokët tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Flokët janë kurora e bukurisë, ato lidhen drejt për së drejti me mirëqenien dhe shëndetin e individit. Prandaj çdo kush prej nesh i kushton rëndësi të madhe kujdesin ndaj tyre. Krahas pamjes fizike, ato ndikojnë edhe në gjendjen psikike,
pasi askush nuk do të donte flokët të dëmtuar pa shkëlqim edhe pa rini. Por si të keni flokë të bukur, të shëndetshëm dhe të fortë? Këto janë pyetjet që çdo femër i drejton vetes. Sa më shumë vëmendje dhe kujdes t'i kushtoni flokut, aq më shumë do të ketë një pamje më të bukur, të admirueshme dhe të paraqitshme, plot vetbesim te njerëzit që ju rrethojnë. Të gjithë duan të dinë sekretin e flokëve me shkëlqim, me një ngjyrë të butë, në mënyrë që t'jenë sa më të bukur. Të kujdesesh vazhdimisht për to, kjo është e gjitha. Shumë njerëz thonë se kujdesi për flokët po përballen me probleme të tilla si kruajtje të pesditshme, humbje të flokut, zbokth dhe flokët të dëmtuar. Të kujdesesh për flokët do të thotë të dish, para së gjithash, se çfarë po kërkon floku juaj. Në këtë video do ju paraqesim disa këshilla të vlefshme që do ju ndihmojnë për të pasur flokë pa i dëmtuar ato. Rënja e flokëve. Kujdesi për flokët përfshin përpjekjen për t'i bërë ato sa më të forta, por në cilën mënyrë mund ta bëni këtë? Rënja e flokëve lidhet jo vetëm me faktorin e trashëgueshmërisë ose fiziologjik, por edhe me atë sezonal. Ndërimi i stinëve zakonisht konsiderohet si një rënje e ndjeshme e flokëve. Nëse ju ndodh kjo, duhet të kontrolloni shëndetin tuaj, për shembull për anemi, sepse kjo ndikon në mënyrë të drejtpërdrejtë edhe në shëndetin e flokëve. Ju mund të keni nevojë të bëni disa ndryshime të nevojshme në dietën tuaj ushqimore. Ndonjëherë humbja e flokëve mund të shkaktohet nga dëmtimi i lëkurës së kokës dhe nga zbokthi. Në raste të tilla është më mirë të konsultoheni me një specialist. Përdorni receta ose maska natyrale për kujdesin e flokëve. Përdorni shumë mënyra për të pasur flokë natyral. Përbërësi natyral janë ideale për të përgatitur shampot në shtëpi, për të bërë balsam, madje edhe maska për flokët, pa asur ndonjë alergji ose substanca që më tepër shkatrojnë se sa ndihmojnë në flokët. Rozmarina. Zhytni në ujë të nxehtë për disa orë ose lejeni të vlojë. Me të mund të bëni maska, por edhe thjesht të shpëlani flokët. Kjo ju dhuron flokëve tuaj ndriçim, forcë dhe eliminon kimikatet e shampove të dëmshme. Hithra është një tjetër përbërës i dobishëm. Ajo shërben për të eliminuar zbokthin dhe i bën flokët më të fortë. Uthulla e mollës gjithashtu ka aftësi të jashtëzakonshme për të hequr kimikatet që gjenden në shampo që dëmtojnë flokët tuaj. Majoneza. Përveç se një ushqim, ajo mund të përdoret edhe për kujdesin e flokëve. E pasur me lëndë ushqyese për flokët, mund të bëni disa maska të mira, pasi përbërësit kryesor të saj janë veza dhe vaj. Ujë i orizit. Gratë e lindjes i kanë larë flokët e tyre me këtë ujë, sepse e dhuronin shkëlqimin e munguar, fortësi dhe i bënin ato më të bukur. Shumica e femrave duhet të eksperimentojnë me ngjyrën e flokëve. Për këtë është rekomandueshme që të përdorni këna. Përveç ngjyrës që ju pëlqejnë gjithashtu, flokët tuaj do t'jenë më të fortë. Përdorni gjithmonë shampo me përbërës natyral për të larë flokët tuaj. Përbërësit e tyre stimulojnë mikroqarkullimin dhe janë thelbësore për të ushqyer flokët dhe për t'i forcuar ato. Thajini flokët tuaj në temperaturë të lartë të tharseve. Kini parasysh mos i krihni flokët teksa janë të lagështa, pasi kanë më shumë tendencë që ato të këputen. Gjithashtu kushtojini vëmendje peshqirit që t'jetë i pastër dhe mos e përdorni me shumë forcë për të shmangur dëmtimin e flokëve. Kryesisht në verë, flokët duhet të mbrohen nga rrezet të dëmshme të diellit. Uji i kripur i detit është gjithashtu shumë i dëmshëm, prandaj është praktikë e mirë që të përdorni një filtr të përshtatshëm për flokët dhe t'i lani ato me ujë të freskët menjëherë pas çdo banjo në det. Flokët kanë nevojë të vazhdueshme për një prerje, që do i regjenerojë ato dhe do lejojë atyre të rivendosen edhe të rriten më mirë. Prandaj është rekomandueshme t'i prithni ato vazhdimisht. Secili dëshiron të ndryshojë stilin e flokëve, por duhet treguar kujdes që të mos i dëmtojë ato. Flokët mund të lyhen me përbërës natyral dhe maska të bëra me këna për flokët e errët, ndërsa për ngjyrat e lehta mund të përdorni këna neutrale, limon, kamomil, mjalte të tjera. Flokët kanë nevojë të jenë të shëndetshëm, të fortë, të pasur me vitamina, acid folik dhe minerale. Prandaj duhet të konsumoni ushqime të tilla si brokoli, peshku, bishtajoret, frutat, kosi, domatet, arrat, farat dhe drithrat. Me ndjekje rigoroze të këtyre këshillave do t'i keni flokët të shëndetshëm, të plot dhe plot shkëlqim,
Prandaj, mos gaboni të mos i ndiqni. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.